Apo dalim te ganiu, apo dalim edhe te ganiu. Hajde te ganiu, sepse edhe ganiut filloi me një farë arrogancë kështu të teprune prej prej ti, në disa akuza drejt spori drejt Anitës, e cila edhe ajar si të i vete në ato deklaratat të cilat e dha, mirë po që edhe aty u desh me hendol ganin, sepse filloj me disa akuza kogja kështu të caktume për disa prej banorve. Realisht deklarata Anitës që është dhënë në një prej natëve praj më parë, ka qenë një deklaratë gjogja ndoshta thumbuese për Ganiun, ose të pak të nashtu është interpretuar në publik, a i rasti me Brikendën që ka thonë shokëshyre vete në pasqyre, që për hirtë së vërtetës ka qenë pak e rëndë, ndoshta ajo nuk e ka dhënë me konotacion negativ, por që ashtu është interpretuar nga publiku dhe nga masa. Edhe si që duket Ganiu, një e të dhonë, edhe Ganiu sigurisht nuk e kish harruat detaj, sepse ka qenë ndër ata highlights-at e të gjithë natëve prime, edhe ja ktheu paka shumë kostën, Anitës, biles ja përmendi edhe Ramushin që koqa deklarat thumbue, se nuk e di Ganiu kishte arë me shpata në dorë një e sikur Linda, vej se Ganiu e kishte ndështë më shumë atë në mbetjen me opinionistët dhe me ndoshta dhe me produksionin, por produksionin si zakonisht është treguar shumë zemërgjer duke i dhënë hapësirën televizive dhe duke mos i ndërprerë edhe atë shumë fjalën sa ndoshta dhe do të mund ta kishin bërë akoma më, do të mund të ishin akoma më të ashpër, për shkak që deklaratat e Ganiut qenë pak tendencioze mbrëm, ishin një lloj si me dashme i përru ndoshta dhe banorët brenda, për shembull mënyra si u është drejtuar Bucit duke e shujt speci mbështë, të pak të më për mua nuk paraqet vlera etike të një personi, ashtë më pak që është gazetar investigativ apo si e karakterizon ai veten.